Përshëndetje miqtë dashur, jemi këtu në valët e Radio 1 93.2 MHz. Jemi në emisionin Libri, tjetri dhe vetja me profesorin Agim Gaçi. Përshëndetje profesor. Përshëndetje. Të falenderoj që gjen kohën, më zbër si rutinë, falënderimi i kohës, por duke ditur se e rëndësishme është pjesa e kohës, vërtet falenderoj profesor që vini në radion tonë dhe jepni këto tema kaq interesante për dëgjuesit tanë. Është kënaqësi, po më qenë se me përmend të kohën, do të them një katër vargje të një poezie austriake që janë për kohën, thotë kohën mos a akuzoni, kush e shan veten shan, me një letër krejt të bardhë të pashkruar kohën gjan. Letra është e panjollosur. Shkrimi i jeni ju mbi të. Nëse shkrimi s'është i bukur, çfarë ka letra për këtë? Ju e keni cituar dhe herë të tjera këto katër vargje. Ja, katër vargje që unë dua shumë dhe që në fakt në emisionet tona, po nuk u humbet koha, kështu që ideja është që ne po shkruajmë bukur në letër, unë kështu po e konvertoj për lexuesin ton. Nderuar profesor, ne kemi vendosur sot të flasim për Lulet e mollës. Është një libër në fakt që vite më përpara, të paktën në adoleshencën time, lexoi dhe qarkullonte, le të themi në dorë, jo kështu. Jo se na sugjeroi nga mësuesit, po ishte një libër që e lexonim sepse ishte edhe film ato kohë që i pej shumë, duke qenë se nuk është se kishte edhe një hapësirë shumë të madhe për të parë filma dhe jo vetëm për subjektin që trajton lidhje me dashurinë e humbur të Migenës, por për shumë humbje që i personi, domethënë le të themi, kalon në jetë dhe mënyra se si përballon ai ato. Andaj unë vendosa sot ta trajtojmë këtë libër, sigurisht me dakordsinë tuaj. Çfarë sjell romani Lulet e mollës? Pse Golsorthi këtu, le të themi, ka pasur një lloj shkëlqimi, është mbajtur mend për këtë novelë? Madje tamam John Golsorthi, nobelisti i vitit 1932, më shumë mbahet mend për Lulet e mollës se sa për Sakën e Forsajtëve, dhe pse Saka e Forsajtëve është një libër gjigant, domethënë. Shumë cilëson fakt në aspektin. Në të gjitha drejtimet, domethënë, por pse pikërisht njerëzit kanë mbetur shumë tek Lulet e mollës? Dhe pse ai film vazhdon akoma edhe kur shfaqet sot ket një lloj efekti. Për shkak se zhgënjimi në një besim të thellë në dashuri, një dashuri midis atyre ndjenjave gati naive dhe një personi përballë që e ka si lojë, do të sjellë gjithmonë këtë lloj zhgënjimi, në mos në një mënyrë tjetër. Ne sot ndoshta për shkak një raporti shumë të thellë të komunikimeve të lëvizjeve nuk e vëmbre histori të tilla, por në një qytet të madh kështu ndodh. Dhe në një vend të madh kështu ndodh. Veçse John Golsorthi duke vendosur midis një marrëdhënie e një fshati dhe një djali që vjen nga qyteti Frenku dhe Migen, një lloj ëndre, sepse ajo nuk është thjesht se dashuronte. Ajo përmes tij ndron një jetë tjetër. Përmes tij ndron një botë tjetër. Dhe kur zhgënjehet nga dashuria, në fakt zhgënjehet nga ëndra për të jetuar në një vend ku do kishte mundësi të lëvizte, të shikonte, të ndronte pa. Është një raport ku njeriu mbështetet vetëm te ëndra dhe thurë ëndrën pa parë realisht, pa të gjykuar realisht. Siç e themi ne, e kemi thënë dhe kur kemi diskutuar atë raportin midis Don Quixote dhe Sancho Panços, që është mirë të jesh ëndrimtar, por her pas here është e nevojshme të ulesh edhe te gomari i Sanchos për të menduar gjërat rreth rrotull. Pse? Sepse ne duhet të lexojmë ndjenjat tona, mendimet tona në bazë të rrethanave që na jepen. Dhe prandaj ky bëhet një libër i madh sepse ka pikturuar një vajzë që pothuajse çdo lexues dhe çdo shikues i filmit bëhet me të, bëhet alat me të, dhe jo me Frenkun. Por po t'i bëjmë thirrje vetes, prap ne do ta kritikonim për mungesën e leximit. Do themi që ishte 17 vjeç, dakord, ndonë? Do themi që është një histori që njeriu mund ta forcojë. Por në rastin e Golsorthit që ka gjetur vetvrasjen, në fakt është një dhimbje dhe një mbyllje kundër asaj që njeriu duhet të bëjë për veten. Pra, ne mund të dashurojmë se vlen, është gjëja më e rëndësishme në botë, po duke përfilluar edhe vetveten dhe duke bërë veten shumë të rëndësishme në këtë gjë. Ne s'mund të duam vetëm dikë tjetër pa dashur veten tonë. Ky do të ishte gabim fatal. Dhe kjo është ajo që e mban Lulet e mollës një libër që do të vazhdojë të lexohet pavarësisht komunikimit të jashtëzakonshëm që ka bota sot dhe pavarësisht se historitë sot nuk i parafrohen asaj lloj si themi, një lloj pafajësie, no? Duket sikur kjo pafajësie Migen sot nuk ekziston.
sikur gjërat janë në shpërfillje. Në fakt, shumë njerëz nuk arrin dot në atë lloj ndjesie që kishte Miguel. Dhe bëjnë vetvrasje të tjera të vogla. Bëjnë vetvrasje të vogla duke shembur çdo gjë brenda vetes, ëh. Kështu që ai si libër mund të lexohet sot, domethënë unë do t'ia sugjeroja gjithkujt që ta lexonte për ta parë dhe për ta qasur se ku do ta gjende veten sot. A mund ndodhte kjo ngjarje sot? A ndodh kjo ngjarje sot? Fakt ndodh. Vetëm ne nuk dimë ta lexojmë sepse ka ndryshuar rrethanat. Por nëse nuk do ndodhte akoma, xhongosori do ishte i palexueshëm. Ky është libër i lexueshëm sepse një marrëdhënie e tillë midis një naiviteti dhe sinqeriteti si Miguel dhe një mashtruesi si Frank, është pothuajse e përditshme, ndodh në çdo cep botës. Të shikosh dhe të analizosh figurën e Miguelit është shumë e rëndësishme, të rikthehemi në një moment të dytë, por unë do doja të analizoja pak edhe Frankun si në tërësi le themi. A është ai një mashtrues i qëllimshëm apo padashi ai bie në rregull, le themi, ndjesive dhe më pas rikthehet në atë egoizmin për të ecur përpara, për të qenë pjesë e familjeve të mëdha, ose le themi për të qenë në majat e një shoqërie. Pra, duket si vërtet ai mashtron, por a është me qëllim ky lloj veprimi apo vjen rrugës? Sepse ai nuk është vetëm Frank, ai është çdo Frank. Jo, Kosorti nuk e bën Frankun të lumtur. Prandaj dhe libri është, nuk e bën Frankun të lumtur. Ideja e një mashtruesi do ngjelet një mashtrues, domethënë. Dhe ai nuk pati fuqinë ta mendonte dashurinë e Miguel. E filloi si lojë. Një lojë që duket sikur dënon vetëm atë që ka besuar, por në fakt dënon më shumë atë që ka mashtruar, sepse ai mashtron dhe vetveten. Tek John Golsorti nuk ka asnjë sekond që Franku të ketë gjetur lumturinë e tij në lloj jete që arriti të bënte. Këtu personazh kryesor ngjelet Miguel, sepse gjithë bota rrotohet rreth saj. Si për të thënë që në çdo të rrethane, më mirë të jesh një lloj viktime si Miguel që ti duash gjërat sesa një lloj mashtruesi si Frank. Që në fakt nuk deshi as qetësinë e vet, që nuk e arriti deri në fund. Jo, po nuk mundet dot. Kush e ndërton jetën me mashtrim, nuk funksionon, nuk mund të arrijë askund. Normalisht që fundi tragjik është për të theksuar më shumë pasojat e një humbje të madhe, Por pyetjet që pastaj si libra ai, edhe pse është i vogël, ai libri i vogël, me ato faqet që mbarohet shpejt, domethënë, por është pikërisht për t'i bërë lexuesit të shqyrtojnë dhe të konsiderojnë gjërat rreth rrotull vetes vet, domethënë, dhe të kuptojnë që çfarë do t'i japin në jetë tek ajo që besojnë shumë, ose tek ajo që nuk do të jetë lojë për to, domethënë, por do të jetë një gjë që vlen thuhet dhe ne kemi për shumë Miguel duket sikur nga rrethanat jepet vetëm një version dhe kërkon si varg shpëtimi Frankun. Ndërkohë që nga balla ai nuk e ka lexuar ashtu, ai ka parë si një rast për të bërë një aventurë. Është përditshmëria jonë. Gjithë rrezikohemi nga një lloj marrëdhënie të tillë që ne të besojmë tek dikush, jo thjesht për dashurinë, të besojmë në marrëdhënie dhe dikush tjetër të jetë në lojë. Çështja është që si ta lexojmë këtë në rrethanat tona dhe të ngrihemi dhe të kuptojmë që ajo lojë duhet të marrë fund, duhet të mbyllet aty dhe ne të vazhdojmë të shikojmë krejt ndryshe. Profesor, në fakt, detaj zë vend, le të themi këtë vepër, përdoret shpesh, qoftë në përshkrimin e personazheve, të situatave dhe paralelisht edhe të ambientit ku ata i jetojnë këtë situata. E fuqizon ndoshta dramën, detaj. Po ndoshta më të thellë, duke përshkruar, le të themi unë kështu e kam përjetuar Miguelën, një bukuri, le të themi ideal, sepse vishet nga mirësia. Edhe fatkeqësia që e përjeton për mua ka qenë shumë fish krahasuar me shumë personazhe të tjerë që mund të kemi lexuar me vepra të tjera. Shiko, ne mund të flasim për shumë marrëdhënie fisnikësh dhe fshatarësh në letësinë europiane. Por mënyra se si pikturohet në letësinë angleze është pothuajse veçantë. Letësia angleze duket sikur ka pikturuar vërtet çdo të thotë një marrëdhënie e tillë midis një fisniku dhe një njeriu të thjeshtë, dhe çdo të thotë një marrëdhënie e tillë dhe si ishin këto raportet familjare e gjërat. Ne duket sot sikur nuk ka një distancë tillë, por në fakt pothuajse në gjithë botën ka një lloj distancimi shumë të madh midis atyre që mendojnë se kanë pasuri dhe të pjesës tjetër të botës. Dhe jemi të bindur që historisë si Miguel dhe si Franku kemi në çdo cep, në një mënyrë tjetër. Vetëm se ka ndryshuar raporti i rikuperimit, jo se kemi vetvrasje, domethënë për cilët unë jam në një kundërshtim të thellë, sepse unë i sugjeroj njeriu të kthejë syt nga jeta
Dhe të shikoj edhe sepse Zoti ka dhënë mundësinë që ti ka dhënë ditët përpara dhe ti kthej ato në favor të gjërave që ka dëshirë të bëj. Mirë po. Po të shohim me vëmendje, Migena është e vetme. Dhe vetmia është një alat i keq i Migen në këtë lloj betejë që e humb me frengun sepse projekton atë zhgënjimin. Imagjino kur shkon atje në qytet në krahët e një femre tjetër. Ajo që ka besuar është nisur me valixhen, e ka marrë seriozisht atë gjë dhe domethënë ai është një skenë që unë që në moment edhe nga libri dhe nga filmi kam qenë fëmijë, domethënë nuk më shqitet nga mendja, nuk duket sikur në atë sekond, kjo është fuqia e John Golsortit, në atë sekond sikur jemi braktisur të gjithë. Është një moment që çdo njeri për nesh në atë sekond është i braktisur. Edhe pse e lexues, duket sikur të kam braktisur edhe ty. Kjo është fuqia e atij libri të vogël, por me një histori kaq të jashtëzakonshme dhe kaq të përbotshme dhe pa kohë, sepse kjo lloj betejë është e përhershme. Për te fundit të personazhit të Migenës, sa marrim në mesazhin e guximit për të provuar për gjërat që ne duam të arrijmë në jetë. Nuk flasim këtu vetëm për ndjenjën e dashurisë, por për pasionin, për profesionin, për gjërat që për ne vlejnë. Marrim në mesazh që duhet të guxojmë, ndoshta edhe të përballemi me situatat e këqija siç ndodhi me Migenën. Parimisht unë edhe atyre që po na dëgjojnë do t'i thoja që mos të mbështeten ke ideja çka ka dashur me thënë autori, por çka kanë kuptuar ato vetë, domethënë dhe tek pikpyetjet dhe tek shqyrtimet dhe konsiderimet që jep një libër. Ajo koncepti i leximit, pse lexohet një roman sot, është për të bërë pikërisht një lexues të ndalojë dhe të ngrej ca pyetje për veten. Nëse nuk arrin dot, ai roman nuk e ka arritur qëllimin. Unë them që nuk ka lexues që të ketë marrë në dorë Lulet e mollës dhe mos ketë ndaluar në një moment me kuptuar rreth rrotull fuqinë e zhgënjimit, nga gënjeshtra, nga një hile, domethënë që mund të jetë bërë nga të gjitha këto, sepse këto janë gjëra kur është ndjer kur është mashtruar. Dhe të kuptoj edhe domethënë çdo thotë që nëse ka provuar vetë mashtroi dikë tjetër, domethënë. Dhe këto janë ndjesi që njeriu do t'i mendojë pa pat nevojë të shkojë tek hapat as te Frenku, as te Migen. Kështu që ky është një libër që hap një kapitull për të bërë pyetje të dura, për t'i dhënë kuptim njeriu ndjesive të veta. A është ndoshta edhe një thirrje për ta ndërtuar ndërgjegjen edhe ata persona që nuk e kanë aq të fortë? Jo, lutësia nuk tenton të bëj këtë moral kështu, domethënë në këtë lutësia tenton thash që na bëjmë në pyetjet tona brenda vetes tonë. Nuk ka synimin që të kthehet në gjyq moral, domethënë për këtë. Nuk synon. Golsorti është nga ato shkrimtarë që nuk bën gjyqje morale. Edhe te saga forsajtëve që ka historira për ndërthurën, sepse është me 3 vëllime, paktën mëse nuk e di si është rebotuar sot, po. E mbaj me atë kopertinën me gri, me një kështu ftohtësi, me atë portën. Kujtohet sepse kam lexuar shumë i vogël. Edhe për hir të vërtetës nuk kam guxuar ta realizoj. Po Lulet e mollës kam guxuar ta realizoj. Për ta parë nëse do të më shtonte njëkohësisht si edhe kuptova që ajo figura Migenit në të gjitha rrethanat ngelet vetëm aty. Momenti kur ballafaqohet në të vërtetën. Kur shkon në qytet dhe e shikon që është lidhur vetëm me një mashtrues që as nuk e priste fare dhe nuk kishte lidhje me të. Dhe në fakt më ka dhënë pikturën e njeriu kur ngjelet përballë një të vërtetë që e has në atë sekondë. Sa gjëra shemën brenda një njeriu kur kupton që është mashtruar, kur kupton që është përdorur, kur kupton që ndaj tij nuk ka patur asgjë serioze, por ka qenë thjesht një urë kalimi diku tjetër. Duke sikur pikturon një pjesë të madhe të botës, domethënë. Çështja është që ai thotë që e shikon këtë, mundohu mos rishte kjo pika ku ka ndaluar Migen. Apo as te Frenku përballë. Sa e dhimbshme është të luftoj me paragjykimet që na rrethojnë? Marrë çka kuptojmë me paragjykime pak këtu. Të na gjykojnë veprimet tona pa i ditur arsyet. Në filozofi paragjykimi nuk është gjë e keqe, kur ne marrim mend se ç'mund të ndodh, por në konceptin ose në konotacionin që ka marrë në gjuhën shqipe paragjykimi është gjithmonë negativ. Gjykon pa ditur. Por njeriu
ka dy realitete, një realitet brenda vetes se si mendon gjëra dhe një realitet përballë. Dhe ajo mënyra se si ndeshin këto dy realitete pastaj përcakton edhe shumë gjëra të njeriu se si e shikon dashurinë, urrejtjen, tjetrin, veten, botën. Kështu që nuk jam kundër atyre që paragjykojnë. Pyetja është pse paragjykojnë dhe çka kanë mend kur paragjykojnë. Gjëja për mua interesante është rikthimi i Frenkut mbas shumë vitesh në mbylljen e veprës edhe le të themi retrospektiva e gjithë ngjarjes. Çfarë mesazhi marrim ne me këtë rikthim të këtij personazhi, me imazhin e tij që ai se ka jetuar dot atë lumturi që ka pretenduar etj. Shko. Njerëzit shpesh unë e them fakt, njerëzit shpesh harrojnë të lexojnë gjëra që kanë rreth rrotull. Harrojnë të thonë njerëzve që kanë pranë se sa të rëndësishme janë për to. Harrojnë të bëjnë ditur gjërat që vlejnë. Dhe kujtohen vetëm kur i kanë humbur, kur atëherë nuk kanë vlerë, siç kthehet dhe Franku në fund fare. Për të parë dështimin e tij, për të parë atë që nuk mundi dot të rrokte, për të parë jetën e gënjeshtës që ndërtoi diku tjetër. Libri prandaj është një lloj apeli që thënë që jo atëherë kur do të marr vetëm malli dhe s'do gjesh asgjë. Do t'i vlerësosh gjërat kur i ke. Kur nuk i ke humbur. Nuk ka nevojë të humbush gjithë gjërat për t'i vlerësuar. Por e çuditshme është që njerëzit më pak se çdo gjë shikojnë atë që kanë para syve. Dhe kanë një gjë të çuditshme që të kujdesen shumë pak për njerëzit që kanë rreth rrotull. Ndërkohë që për kushtimin dhe gjërat më të rëndësishme duhet ja thon pikërisht atyre. Profesor, Lulet e mollës, dihet që është një çelje pranverore, çelje rinisë, le të themi dhe emocionale. Kur kam qenë e vogël i kam marrë nat këto lulet e mollës. Për shkak të librit. Pikërisht. Po mollët i kanë ngrënë ama. Patjetër. Do të thotë që ajo merret me lulet, nuk merret me frutin. Merret me mënyrën si çelin. Kështu që lulet e mollës për mua nuk janë gjëra për të pasur natë, janë thjesht për të vëzhguar dhe për të medituar gjatë se për çfarë vlen të investojmë besimin tonë. Jemi në fund të emisionit të sotëm, profesor. Çfarë mesazhi do kishit për le të themi dëgjuesit tanë se do të shkojnë në faqet e këtij libri? Unë do t'i sugjeroja Lulet e mollës edhe është një libër që të tërheq, ka një stil shumë të mirë. Është një libër nga ato që vërtet duket sikur të hap një derë të tërshtimit dhe të zgënjimit, por ka mundësi që të ndërtoj pyetje të duhura për neve, për atë që do të ndërtojmë me veten tonë. A mund të jetë edhe një mesazh se si duhet i përjetojnë njeriu zhgënjimet? Dhe si është mënyra gabuar ndoshta dhe si duhen jetuar vërtet? Nuk ka leksione për këtë, vetëm një leksion të vetëm që unë të paktën ja vetes time. Shfiko çfarë mësove nga një ndodhi, domethënë dhe kthej atë në leksion që ta përdorësh që jeta jote mos marrë prap një rrëpir siç ndodh me personazhin. Shumë faleminderit profesor Agime. Miqtë dashur, i lënë në të tjera programacione të Radio Njishit, uroj që në emisionin e sotëm kemi marrë, le të themi, ato trajtisën interesante që ju e prisnin çdo herë nga emisioni jon. Miru dëgjofshim në të tjera emisione miq.